Kosova në 14 tregime kulturore është libri më i ri i Arber Selmanit. Promovimi i ti do të bëhet më datën 18 të këti muaj. Ky libër vjen në mbështetje të fëmijëve me autizëm në Kosovë dhe mirëqenjes e zhvillimit të tyre. Për më shumë, për këtë libër do të flasim bashkë me Arbrin në studio. Mirë se jetve. Mirë se ju gjeta, Adelina. A je mirë. Ku pëndiesh me ratë? Zgjedhe hapsiren. Këto apatje? Jo, hajde që atë. Hajde që të bisedojmë për qefi kështo. Ullur, tamam, tamam. Qysh je Arber? Mirë, falinderit. Tregom qysh ma ke disponimin? Mirë, trafik pak. Trafik, po. Trafik në Prishtinë. Zakonisht po i para përgadisim që për me ardhë nes nuk pak ma herët. Arbër... Në spat nevoj me më para përgadit, se si më thatë në 4 dita që dhëtë më unisë pak ma herët. Dhëtë më unisë shumë ma herët. Po. Në ethe para promovimit të librit? Po pak në ethe. Po, si do qoftë puna ma e madhë është kry, për libër është punu një vjetë. Kështu që tash kam bet veç me da libri, a moj me ju komplimentu ty Florentin, shumë bukur për duke ne. Faleminderit shumë, mersi e madhe. Edhe përgzime për atë vënd, është tjera parë që zyrtarisht po vi, edhe faleminderit për ftesën. Edhe i di që të gjithë janë me kom të hajrit, kështu që faleminderit që ke ardhë. Faleminderit shumë. Arber, kam knasin që do të bisedojmë për këtë libër ende para promovimit të ti. Ciklin e parë kemi pas rastin me po Angajo që është përmledhë. Në këtë cikl të dytë, cilat vende dhe cilat regjime janë përmledhë? Po, mire the, po përdalim prej librit parë në këtë libër nuk ka vende, janë veç 14 ftyra, që është përshijet edhe këtu në ilustrime, janë 14 personaje për cilat është shkru libri. Këto 14 personaje janë të moshave të ndryshme, të profileve të ndryshme, po qka i bashkon është kontributi në art dhe kultur. Për shambull, ka intervist me mosha matreja, mundemi me përmendo shta, Hana Cakullin ose Malda Susurin, këngëtare që i njohim tash e disa vite, po që kam pauzu pak, ose shkojmë të moshat ma djetra që është Luan Hajra, ta zojmë këngëtari njohur, ose si kur në librin e parë, dhe këtu kam rëfime për njerës që nuk janë gjallë, kam rëfime me familjarë të këtyre njerësve, për shambull është një rëfim për Rifat Kukajnë, për shkrimtare Rifat Kukajnë, një rëfim për Agim Qenën, është një intervist me Zake Prelvukajnë, nuk jam marë me objekte, kësajher Adelina e marë veç me histori, me personaje, me histori njerëzore, edhe janë 14 tregime që japin, po i quaj tregime se janë intervista, po janë të përfolura, edhe janë të rëfyera, kështu që janë emocionet të ndryshme edhe janë tregime për tej ndështa lajmeve që i shojmë në portale. Cila ishte energjia që ta dhan këta personaje dhe risa rëfyn për jetën e të ne? Qithë farë energjie ko marë prej tyne. Normalisht krejtë libri është punu në kodë pandemisë, kështu që krejtë emocionet kanë qenë të përzime, po bashkë kemi kesh, bashkë kemi kajt me këta njerës, si kur në librin e para dhe në librin e dytë. Zakonisht, kur këthej është mrapa në kosë, ka diskutim që nuk qane, nuk qesh, dhe risa kujton fazat të ndryshme të jetës. I kujton fazat edhe, zakonisht, intervista t'i bëj në ambjente familjare. Për shumë, nëse du me t'intervistu ty, vi në shpinë tonda ose në shpinë teme, që me pas një ambjent sa ma të rehatshëm edhe me mujtë se cili me imi shëru edhe me ushpre sa ma fuqishëm atë ndjenja. Ka pas edhe në këtë liber aste kur kemi qajtë, bërgjamu me vajzën e me fitim domit, a gjithë ramë kemi qajtë, me tregime tjera kemi qeshë, kemi bua i gare, shumica për personajët dojnë me di pak edhe për jetën temë, mas ne edhe une pak shpallohës në është fryna para njerëzve, dhe që mendoj që krejta jo në fund reflektohet në një në këtë liber. Ne dalim e kryojmë punën tonë, për jo shpesh, jo rallë në shojnë edhe neve të emocionum, ata që neve në emocionum. Pa, i tashë dhe na nuk jemi qeni robotike, në që jemi njerëz, na vynë me ushliru, edhe njëtë edhe une. Qka jam mundu me nëzirë në pah mas shumë të prej këtyre personajëve? Mas shumë të më interesojnë, me interesën jeta personale tyre.
Kur po them që ka marr familjar, po them që Adelinën ndryshe e shohin familjarët, ndryshe e shohin bashkëpunëtorët, por për mua shumë e rëndësi me e pa se qysh Adelinën e shohin familjarët. Qysh është Adelina si motër, si nan, si gru, si vajzë, si qike halës e dikujt. Kështu që jam marr me familjar shumë, që ka kam dash me nxerë është tregimi i familjarëve, qysh kanë qenë këto personazhe që nuk janë gjallë për familjarët e tyre. Mirë po në anën tjetër, libri ka edhe një mesazh tjetër. Një pjesë e mirë e figurave në libër nuk përmenden askund sot. Shkrimtari Rifat Kukaj, shkrimtari Abdullah Konushevci, po ndoshta edhe Adelina Thaçi. Me i kthyn kujtesës, çka më së miri ti mundem me bunan si medias, si promovues, si gazetar, pikërisht. Këta janë njerëz që nuk, ndoshta nuk nderohen atë sa duhet, ndoshta përditshmëria i han pak a shumë, dhe unë kom dashur me i kthy në vëmendje. Për shembull e kam Luan Hajrën. Luan Hajra është këngëtar i kategorisë A, një prej këngëtarëve më të mirë që kemi pasur ndonjëherë. Ai ka shumë vite që nuk është kujtuar asnjëherë nga institucionet ose nga njerëzit tjerë. Prandaj kom dashur në një farë forme me i rikthy këta njerëz. Ndoshta mundem me cek pak për kauzën e librit. Gjitha fitimet e librit. Pa diskutim deshta me undale dhe këtu. Gjitha fitimet prej shitjes së librit do të shkojnë për organizatën autizmi edhe për fëmijët me autizëm në Kosovë. Duhet të falenderoj Komunën e Prishtinës, sepse ata ma kanë mundësu librin, financimin e librit. Pra ndaj një farë njëre nuk përdu me përfitu vetë, këtë herë me këtë libër përdu që njerëzit ta blejnë librin, disa lokacione që unë do t'i cegi nëse më lejohet mas nejtë. Sigurisht pa tjetër. Është shumë e rëndësishme me i promovu edhe vendet, sepse një farkohë duke pas këtë libër e këto tregime, ne edhe po kontribuojmë për një kauzë shumë të madhe, si që është kjo që ke zgjedhur. Po. Librin njerëzit le ta blejnë ma shumë për kauzën, ma pak për tregimet edhe nështa hiq për mu, për le ta blejnë së domos për kauzën. Libre momentalisht është në 4 lokacione Adelin, është në librarin Dugajgjini, në librarin Buzuku, në Kult Plus Cafe Gallery edhe në fondacionin 17, po besoj edhe në Soma gjithashtu është libri. Kështu që në gjitha këto lokacione libri shitet prej sot, ndërsa një promovim i vogël, simpatik, do tjetë të ajnëtën në 18 marsit në librarin Dugajgjini, prej orës 5:30 deri në ora 8 në mbrëmje. Është ma shumë si në shkrem, ta kem me pi diqka, dhe më thonë jo, promovim klasik, që shemi mësu drita, shkaku edhe i Covidit, kuptohet. Muna me imaginu që farë ndjenjë është kure nëzjerë libre në shqitja dhe përfundojnë, po që shë është kur kontribën edhe për një kauz më të madhe si që është kjo për fëmijët me autizëm? Unë jam tani më pjesë, për më një gazetar kom e qenë gjithmon, po jam pjesë edhe shëqëri civile, gjithmon kom qenë aktivistit disa kauzave. Kauzat që unë i kom shty për para, dheri sot ka qenë sidomos kauza e personave me aftësitë kufizume. Për njerë që më njojnë e din që është edhe qashtë shumë personale, e marë shumë nga zemre, kështu që mendoj që duhet një grupi njerëzve të përkrahet. Personat me autizm, fëmijët me autizm janë një prej fëmijëve, kategoria fëmijëve që janë shumë të lumë të njapin shumë dashni. Edhe unë kom dashë që kësaj here, fitimet e këti libri të shkojnë për këtë kauzë, ndoshta nuk kemi me mujtë me bo shumë, po për këto grupe sa do pak mjaftan. Libri nuk ka ndo një lidhje me personat me autizm, mirë po me gjithatë, mendoj që është një lidhje bukur midis mes i gazetarë dhe punimeve të mija, edhe kauzës në fjalë. Je fantastiko, Arber, nëse një qemi për i kësaj, kështu që të përgëzoj shumë. Por që ne e kuptuam për rëfimet e atyre që nuk jetojnë ma, por që ka për të gjallët? Si na sjell ata në këto tregime? Po, personat që janë gjallë, zakonisht ullën bisedoj me ta për aspekt për fillimet e tyre edhe prej fillimet e tutje. Tash përdu pak veç me e cek që një numër i mirë intervistave që unë i shonë dhe njëherë janë intervista të shkurtra edhe lënë shumë për dëshiruar sepse e stopojnë muhabetin bashkë aty ku du të me vazhdu dhe me ima felt. Me vazhdu dhe me rjevë. Pikresht. Tash kjo në qka ne për e bojmë, tash do me dhënë që ti si Adelin për mundosh me ju sa ma fel të regimi tim, edhe njëtë në gjajë më du une me e bojmë me personajët e mija. Për shembul, kush është gjallë, këtu në këtë rast kemi tazojnë Bibi Poqi, shambull, ose me Adelinën kemi dalë në kafe, me Adelina Thaçin kemi dalë në kafe, kemi bisedu për 2 ore gjysë, normalisht që ka ajo nuk ndoshta s'ka aspekt jetës saj muzikore që nuk e ka prek, flasim për tragedi familjare, flasim për pika kthyse në jetën e këtyre njerëzve, jo gjitha intervistat janë të lumtura, por edhe nuk janë të dëshpëruara, jam mundu me bo një farë lloj balanci.
Unë i shiroj të gjithat, nuk ka se dikush më pyeti cilat kalon më shumë për shtypje. Tash me këto, edhe me të librit parë, po bëhen 28 tregime, 28 rrëfime, edhe nuk mund të them që më pëlqen diçka më shumë. Po çka preku më shumë atëherë? Po cila historike më e ndihshme për ty? Ndoshta edhe diçka që ti u befasove prej një informacioni që e morre që na nuk e kishim pas ditë. Realisht, mendoj që e kishim pas dit publiku, një pjesë e mirë publikut, po që unë nuk e kom dit, është për shembull Fitim Domi, gjeneratat më djetra e din kush është, gjeneratat më trija janë ma pak njoftume me gjeneram, mi gjaram nëse këto të kasetat e me informu, i ka pas tri familje, ndërsa gruaja par e Fitim Domit ka qenë serbe, edhe në një moment çifti ka mos marrveshje edhe gruaja largohet për në Beograd. Në ndërkohë Fitim Domi bën kërkesë gruas me u kthy ajo prej Beogradit dhe ajo kthehet bashkë me dy fëmijët e tyre, të vegjël në atë kohë, dhe i merr dhe prindrit e saj dhe rrugës nga Beogradi për në Kosovë të gjithë pesë anëtarë të aksidentohen edhe vdesin. Edhe në këtë formë ajo humb familjen. Po, ajo humb familjen e parë, por më pas në një martes tjetër i ka dy fëmi dhe i ripërtri në emrat e fëmive të cilet veç kanë ndru jetë. Ka dhe historit të tjera, Adelina tha që të regon pak për, të më thonë, për këtë sfiden familjare me bashkëshortin. Mirë po, mendoj që se cila histori ka diçka brenda, ka diçka të mirë dhe të keqe, kjo është e mira jeta, asë njerët për këtyre personajëve nuk është veç fillim, veç lumëturi, ka batica zbatica, por me gjitha të janë njerë që në një pika tjetërën e kanë ndihmu artin dhe kulturën. Unë gjithë mund them, sidomës gjeneratat e reja është shumë e rëndësishme me e ledzu për njerës cilët neve na kanë përfacu ose na përfacuojnë në aspektin kulturore dhe sa ma të informu ma që ma mirë për se cilin. Por, Arber, promovimi do të ketë një rrëth të ngushte, por mund të marim pjesa ta që dëshirojnë me e qenë përso afërmi me e pas një nënshkrim në liber edhe me e nda 2-3 mua abete me ty. Qysh ka me rjedhë përgjithsesht? Promovimi do tjetë prej orës 5 e gjys, do me tonë 17.30 dhe në orën 20 mas dite në Dugagjen. Prej orës 17, unë vesh do ta kem një farë ceremonie, një farë prezentimit vogël, po e cila nuk është e hapër për publikun shkaku i Covidit, nuk po du me të bu njerës, nuk po du me pas shumë njerës. Nërsa prej orës 17.30, kush do mundet më ardhe ventive që është hapër, është nxarje hapër, do të mundomi me rujtë, dhe më thonë, me pas kujdes me maska dhe me distancë, por njerëzit që vi normalisht do të amarin një nënshkrim primeje, edhe do të munden me najt, me pi, diqka, edhe me qëndru në ambientin e librarisë Dugagjini, në qendrë të Prishtinës. Nuk përdu me bot debat për librin, kjo intervjisët këtu është kogjani debati mirë dhe nështë asë kom që ka me shtu ma shumë se kjo intervjisë. Mirë po, e rëndësishmë është libri me uble. Te e tha shumë mirë, unë edhe te edhe ne jemi gjenerata e re, po unë mendoj që gjenerata e me jotja jemi gjenerata e fundit prej kur është bu një farë këcimi gjeneratave. Për shambull, në te aloj, kujtojmë disa personaje, gjeneratat materia nuk kanë shumë një uri për këto personaje, e unë dëdoja që njerëzit më arme e blje librin, në qmimin që është, nëse dikush nuk mundet me përbalu atë qmim që është 10 euro, atër mundet edhe të ke fundit me kontribu në qëfar do forme, nuk përdu me fa librin, po përdu me shqit, përdu me njerëzit me e ble edhe me mblet hola, sëpse nuk e kam për përfitim financiar personal. Kupto të donë kom shkrimen, jom angazhu për këtë liber, edhe kisha dash me pas kontributin. Por do të ketë ndo një interpretim si që jemi mësu të ndo një erë më të po, ndo një interpretim të tregimeve të ndryshme ose diçka të ngjashme? Nuk e di, nuk e di. Dikush prej libri do tjeti praneshëm, a merë mendja ose prej libri të parë ose prej libri të dytë, por jemi në kohë Covid-i, shumica e njerëzve si duket janë me Covid, kështu që po diçka do të ketë, pa tjetër. Dhe frika është këthyër. Edhe frika është praneshme. Me që përmende Covid-in edhe tha që pjesa më e mirë e librit ka përfundu në atë periud, që është për ty gjendja emocionale, duke e marë parasysh si ka ndiku të se cili prej neshe, në një kohë me u angazhu për një mision që unë e di që e kishun për zamër. Po, unë zakonisht jëmë, mendoj që jëmë person pozitiv, po në pikën kur bi, dhe me thonë, di me ra, këgja shumë, edhe më shkon këgja një ditë, dy ditë pljota, veç të vajtu ose të kajtë, edhe shlirona, po mendoj që librim ka emocionu në fazat të ndryshme, me gjitha të jëmë su me u tërheq pak prej librit, njërë që librim me u kryu në formën e ti matë mirë, edhe mendoj që ashtu ka dalë. Normalisht, emocionalisht jo mundu me qeni fort gjatë saj kohë, po jo mundu edhe me pas kujdes,
sepse kom shku në prej shtëpis në shtëpi, prej lokali në lokal për me realizu librin. Krejt një ose dy intervistat librit janë të realizume në Zoom. Për shembull është ky arsim, ky është Kenneth Anderson, është një profesor në Norvegji, ky mbledh kartolina. Për shembull, i mbledh kartolinat Kosovës për gjatë viteve, me të normalisht është dashme u taku në anë Zoomit, po me njerëz tjerë me taku në kafe ose në për ambiente shtëpiake. Megjithatë, libri t'jep emocione, mendoj që kjo është e mira e librit për me jap emocione. Unë jam mundu më rujt, unë edhe në shkrimet tjera, edhe në poezi, edhe në çfarëdo lloj shkrimi që unë bëj, tentoj me një pik pak largohem prej produktit edhe e lo produktin me marr frymë edhe me gjetë rrugën e vet. Arbër, kënaqësi e madhe që ishe në studio edhe po shpresoj shumë që ky libër me pas suksesin e vet edhe në një uniform. Njerëzit me qenë sa më afër ti duke e bler këtë libër e duke kontribu për një kauzë siç ti ke zgjedh për fëmijët me autizëm. Faleminderit shumë Adrina, faleminderit ATV-s për ftesën, faleminderit ty që je shoqja jam ja dhe kolege edhe vazhdimisht më përkro. Ndërsa për publikun e vet një thirrje është që të vinë me datë 18 në librarinë Dugagjini prej orës 5:30 mas dite, ta blejnë librin, libri është në shitje në disa lokacione, të më kontaktojnë mu nëse ka nevojë diçka, edhe të ndihmojnë me fëmijëve me autizëm. Faleminderit Arber, kënaqësi e madhe. E pas kësaj bisede në studio, po shkojmë mes një storie